Ndërkohë që jam në Sarand, edhe Saranda, Buzdetit ka dritat e festës. Nuk duket aq ndezur ende situata sa në Shkodër, po duket që gjërat po bëhen gati. Edhe mbase pak ditë më pas, edhe aty do të jetë gjithë atmosfera e plot. Angela Lushkaj është me mua, korespondentja Euronews Albania, dhe njëkohësisht duhet jetë edhe shefja kabinetit në bashkinë e Sarandës. Angela? Jeni dhe mirë mbrëma, si rallë herë, Saranda është veshur herët, plot drita e ngjyra, duke pritur festat e fund vitit. Kam filluar që në mes të nëntorit vendosen dritat në gjitha rrugët hyrës e qytetit. Kjo pjesë e pedonale, si që përmënde edhe ti, nuk ka përfunduar ende, gjithashtu duke u ndërtuar fshati i festave, i cili së bashku me dritat e pemës do të përfundojnë e do të ndizën në datën 6, pas ditën e datës 6, gjithçka do të jetë gati, pastaj për të nisur një muaj resht deri në datën 6 janar, pedonalja e Sarandës do të jetë vendi kur do të organizohet e gjithë festa dhe do të ketë një sër aktivitetesh. Unë nuk jam vetëm, ja patjetër me Eliana Shkurtin, shefën e kabinetit në bashkinë e Sarandës, e cila do të na shpjegojë se çfarë do të ketë fshati i festave dhe çfarë do të sjellë qytetit. Mirëmbrëma, nga Saranda, siç nuk keni mësuar më parë të shihni. E vërtetë pra si vjet Saranda jo vetëm destinacioni i preferuar për pushimet verore, por edhe destinacioni i festave të fund vitit. Këtu në këtë pedonale do të rrahë zemra e të gjithë fëmijëve, të rinjve, të rriturve, këtu do të zhvillohet i gjithë aktiviteti ekonomik dhe kulturor i qytetit. Nën kujdesin e veçantë të kryetarit të bashkisë, zotit Olton Çaçi, është zbukuruar dhe dekoruar e gjithë pjesa që nga fillimi i pedonales deri në përfundimin e saj, nga të dy anët, janë marrë masat edhe për miqtë tanë të vegjël, të cilët do të kenë këndin e tyre të preferuar të lodrave, i cili është aktualisht duke u montuar. Jemi në përfundim edhe të pemës, e cila këtë vit ndryshe nga vitet e tjera do të jetë vendosur edhe ajo në pedonalen e qytetit. Ishte domosdoshmëri për Sarandën. Janë tashmë të montuara dhe të zbukuruara dhe presim datën 6 dhjetor për të mirëpritur të gjithë, për të ndezur dritat këtu së bashku. Dhe për të festuar së bashku festat e fundvitit dhe për të mirëpritur 2024 në një atmosferë ndryshe nga herë të tjera. Angela, të lutem pyet e zonjë, nuk e din nëse më dëgjon nga studio. Të shtojmë që përgjatë të gjitha net. Domethënë ideja është ishte domosdoshmëri. Jonita ka një pyetje nga studio. Ishte domosdoshmëri. Domethënë për Sarandën, ishte domosdoshmë gjithë kjo organizim për Sarandën, sa nevoja kishte Saranda një festë të tillë. Besoj shumë nevoj, pasi në vizionin tonë nuk është Saranda të jetë një destinacion turistik vetëm për 3 muaj apo për 6 muaj, por ama në vizionin tonë Saranda është turistike për 365 ditë. Edhe kjo pse, sepse neve nuk kemi të ofrojmë vetëm detin për verën, ne kemi jashtëzakonisht shumë atraksione për të ofruar edhe jashtë sezonit. Kemi fshatra shumë të bukur këtu përreth për të zhvilluar agroturizmin. Njerëzit ku ka më bukur se sa të zgjohesh në mëngjes dhe të shikosh pamjen e bukur të jonit. Sigurisht kulinaria, akomodimi në nivelet e tij më të larta, ashtu sikurse edhe në verë dhe në dimër mund të ofrojë relaksin për çdo lloj pushuesi, si vendas edhe të huaj. Angela, të lutem. Gjithashtu është shumë e nevojshme që edhe njerëzit ta ndjejnë atmosferën. Vendosi zonjës në kufje, një kufje nëse është e mundur që të kemi mundësi të bashkëbisedojmë. Okay. Duke e shfrytzuar kohën në maksimum. E keni parasysh që garën të paktën për festat e fund vitit e keni shumë të fortë sidomos këtë vit. Do me thënë, nuk po flasim për Tiranën, që sigurisht është krye qëndra dhe imbledh të gjithë, po është Korça që ka vite që e mban të fortë kreun e renditjes për zgjedhjen si destinacion turistik për festat e fund vitit dhe tashmë Shkodra që është vendosur e para dhe është futur shumë fort në lojë. Jonida, unë besoj që Saranda nuk është ngarë, por Saranda këtë vit e bën sefte, sepse është hera e parë që Saranda po dekorohet në mënyrë të tillë dhe hera e parë që po e sheh veten si konkurente në destinacionet turistike dimërore. Është hera e parë që Saranda ka një pritje të tillë për festat e fund vitit. Nuk ka ndodhur kur më parë as të ketë dekor dhe as Saranda të bëj oferta për turist në dhjetor. Është hera e parë, kështu që besoj Saranda duhet mirëpritur në destinacionet e dimrit. Ne kuptoj, por nuk e lëshojnë kaq kollaj. Përveç kësaj, ashtu. Qytetet e tjera. Ja ta, të mirë, ne borë nuk kemi, kështu që me korë që nuk konkurojmë. Bo, po keni detin. Tani Saranda njihet për mikpritjen e saj, kështu që ne do të vërtetojmë që edhe gjatë dimrit do të jemi po kaq mikpritë e saj dhe gjatë verës, edhe ju do...
jeni të mirëpritur të vini si në çeljen e datës 6, por edhe përgjatë të gjithë muajit që ne do të kemi këtë aktivitet këtu dhe të shikoni që edhe Saranda është po kaq e bukur sa gjithë qytetet e tjera dhe ja vlen që të vizitohet dhe të jepet një mundësi më tepër për të parë që ka opsione për të bërë gjëra edhe aktivitete edhe gjatë dimrit. Sikur se thash, ne rrethojmë edhe nga tre bashkitë të tjera, të cilat kanë mundësi që të ofrojnë aktivitete agroturistike. Kulinaria e Sarandës është mendoni që jeni të kompletuar. E vetmja gjë që ngelet, është që të vini dhe ta provoni dhe ta shijoni edhe në dimër ndryshe nga herët e tjera që keni shijuar vetëm gjatë verës. Interesante dhe kurioze është një vit i ri apo krishtlindje në Sarandë. Domethënë po gjithsesi unë dua të falenderoj shefin e kabinetit për prezencën, Angelën të kërkoj të vazhdoj të jetë në lidhje edhe për ta parë në këndvështrime të tjera nëpërmjet operatorëve turistik, patjetër. Për të gjithë ata që na ndjekin në këto momente, për gjatë të gjitha netëve që ne kemi programuar, domethënë gjatë një muaji do të ketë aktivitet, janë marrë masat për të patur një sken këtu për gjatë pedonale, do të ketë aktivitet edhe kulturor, përveç aktivitetit ekonomik të shtëpizave, aktivitet kulturor nga të rinjtë e qytetit, të cilët do të jenë pjesëmarrës aktiv, nga artistë të rinj që ja vlen për të parë edhe për të dëgjuar në sken, por edhe nga emra të njohur të muzikës shqiptare, të cilët ne i mbajmë surprizë për t'i thënë pak më vonë. E kuptoj që i mbani surprizë dhe mirë bëni, po nuk është ide e keqe edhe t'i shpallni, sepse njerëzit do prenotojnë, do ta parashikojnë, do ta paramendojnë ku do ta kalojnë, qoftë krishtlindjen, qoftë vitin e ri dhe do duhet të bëjnë një zgjedhje, ku do të jetë atmosfera më e kompletuar. Gjithsesi unë të falenderoj shumë Angela, pak më vonë ne kemi mundësi të lidhemi prapë mbase për ta parë në këndvështrimin operatorëve turistik, nëse janë kam filluar rezervimet në Sarandë, etj. Unë do të jem në studio, do të lidhem pak me Beratin dhe mund të vi përsëri tek ju.